Gjimnasti rus Matvej Petrov, kampion i Europës në ngjyrat kuqezi, ndodhet në Tiranë për një projekt për ngritjen e nivelit të gjimnastikës në vendin tonë, së bashku me trajnerin e tij Alon Hasa. Në një rrëfim për Top Channel, Petrov tregon gjithçka duhet për të rritur këtë sport, thuajse inekzistent në Shqipëri. Si fillim këtu duhet të kemi një palestër dhe më pas të fillojmë me trajnimin. Gjithçka arrihet me punë. Këtu mund të jenë disa palestra, por duhen rikonstruktuar. Kjo është e detyrueshme. Sallat janë mjaftueshme, domthonë edhe si berat edhe këtu është mjaftueshme, por veglat, gropat e sfungjerit, ato nuk mund bësh dot domethënë nivel gjimnastikor ndërkombëtar pa këto gjëra. Dhe un jam besimtar me pak investim ne mund të bëjmë shumë muzikë. Sa e vështirë që të arrijmë edhe ne në përfaqësim ndërkombëtar me sportistë nga Shqipëria. Level of gymnastic in Aktualisht niveli i gjimnastikës në të gjithë botën dhe në Europë është shumë i lartë. Nëse krahason gjimnastikën e sotme me atë të 20 apo 30 viteve më parë, është krejtësisht ndryshe tashmë. Si rrjedhoj që të arrish të fitosh tituj të rëndësishëm si europian apo botror, është shumë e vështirë. Un kam 26 vite që merrem me gjimnastik, nga 31 vjeç që jam. Gjithashtu prej 5 vitesh jam trajner. Dhe besoj se dim se si të stërvisim dhe të krijojmë gjimnast. Ne në Prag kemi arritur të bëjmë sportist nga asgjëja praktikisht. Alon Hasa ka qenë sportisti i fundit që përfaqësonte gjimnastikën shqiptare në aktivitetet ndërkombëtare, derithuajse 10 vite më parë. Por sot si është gjendja e gjimnastikës në vend? Pa gjimnastik niveli të lartë, po me dy federata dhe synimi jon është që në të ardhmen këto federata të bashkojmë, të ulim në tavernë sepse dua të bëjmë gjimnastikë. Tash pas synimit mbetet Olimpiada. A do të ketë mundësi Matvej Petrov të jetë në Tokyo 2021? Por kemi mundësi sepse në moment që fituam te kampionati evropian, kemi mundësi të marrim një ftesë nga Federata Ndërkombëtare e Gjimnastikës. It's my dream since I was 5. Është ëndra ime që kur isha 5 vjeç, apo që kur fillova të bëj gjimnastik që të marr pjesë në një olimpiadë. Sa i përket medaljes, ndoshta nuk do të jetë shumë e lehtë, por do të bëjmë më të mirën tonë. Definitely we will do our best.